Horoskopi për nesër, enjte 28 janar 2021, dashi. Ka një periull pritjesh, nuk ka asgjë konkrete, por ka gjëra të rëndësishme që zjejnë. Kjo nuk është në të vërtet një periull me forcë së madhe në kuptimin që ka perspektiva të mëdha, por ju jeni të etur për të parë se çfarë doni të shndërohet në realitet. Demi. Yjet e së nesërmes që duan që ju të jeni gati për një ndryshim të madh. Megjithatë, nesër mund të përballeni me disa surpriza si në aspektin sentimental ashtu edhe në punë. Binjakët, një javë pak e trazuar për ju që jeni ende për të zgjidhur mosmarrveshjet e hapura në 2020-ën. Një lajm i mirë mund të mbrijë në ditët e ardhshme. Gaforia. Javën e kaluar keni qenë në një gjendje mjaft të tensionuar. Ju mund të keni bërë një zgjedhje të shkëlqyeshme dhe keni braktisur një rrugë që të merr energjinë fizike dhe mendore. Luani. Jeni duke u përpjekur të gjeni një strukturë në punë. Do të dëshironi të kishit një ngritje në detyrë, një përmirësim. Në fakt, gjatë kësaj periudhe dhe posaçërisht në punë nuk ka ndonjë lajm të madh, por nëse vazhdoni të insistoni, do të hiqni kënaqësinë e madhe. Virgjëresha, dy javët e ardhshme janë me të vërtetë të mira dhe nëse ka shumë eksitim. Enjtja do të jetë një ditë e lodhshme, por në ditë të fundit ju mund të ishni një kënaqësi të rëndësishme. Peshorja. Jeni gati të hapni dyert për një periudhë pavendosmërie të madhe. Sigurisht që nuk është e lehtë të bësh ato zgjedhje tani që do të bëhen të lehta nga prilli e tutje. Akrepi, deri të enjtën do të keni një horoskop të rëndësishëm për të rimarr forcën fizike, sepse që nga fundi i dhjetorit shumë kanë qenë të sëmurë. Nesër mund të jetë dita ideale për të rikuperuar pak. Shigjetari, ju jeni në një gjendje konfuzioni të madh mendor. Midis të mërkurës dhe të premtes do të keni një rikuperim. Pra do të keni një rikuperim, por më e mira do të vijë nga 7 shkurt i ardhshëm. Britçapi. Dini të përgatiteni për një vit të ndryshimesh të mëdha. Nëse keni një histori të rëndësishme, ajo do të bëhet jetësore. Nëse keni mbyllur një histori, do të keni një takim të këndshëm. Ujori, ju keni nevojë për dashuri, megjithse shumë herë keni bërë të qartë se për ju dashuria nuk është vetëm pasion dhe përfshirje fizike, por ju e dini shumë mirë që është aspekt themelor. Peshqit, kohët e fundit ndoshta ju është dashur të merreni me ndonjë problem fizik. Tani jeni thirrur të dilni të dashuruar. Në të dy situata do të jeni në gjendje të arrini rezultate fantastike.